Që së venon pak për vëllon me a gjithë një femën, të hajrit. Pa me lujt me ma marrë pasënijen. Që e? Po dhe hajtë kësë pa hise e marrë. Dë vjetë e më një tali të punu për tonë, që si plume jem të e majë që 30 vjetë dë ditë punë që ka? 4 vjetë, onë e zdi që ka më që në urat mamë. Jep e 100 euro, stash para meje. Jep e 100 euro. 100, 100 edhe 100 jep ja. 200? Qëre? Ma ma shumë se s'kthet. Ja, edhe mu një 50 që e në regull. Hadë. Milit. A, hadë tash, shko, s'na vyjt një burgjo muni. Qfar vlire kanë kire që e ki për vlot? Kanë dy këtë dhejnë 35 mjerë, po. Dyat bashkë me burgjo. Po, dyat bashkë. Sa, por e këllip mas shumë? Mas, me të rajnë, të 20 mjerë mi kanë qëkë. 5 ditë për pora ja për një lift, dhe e një gni, të i tja kopi paret. Punkt me dashni çka i keni? Ai martu me. Po ja un jam me fejun, i martun, ja krejt. Ja zguzoj me folën, pas sa da ai zotruna. Ja un esenc kam shpirtit. Ti më jeni si martunës fejun. Po zanina un jam me jam i martun. Hadi maçini. Pse s'u vënë pak për vëllai me agjetin famën? Hajde. Jalla do të dëgshir me agjist tash. Po ne pa duin. Kush më pa duin vaznia. S'u duin me fejua? Ja s'u martu as më fejun. Pse? Ej, ja se to katel paske. A, ja se. Ç'është ç'është më bile? A di pse s'u duin? Pse? Se pa me lujt me ma marrë pasënijen. Që e? Po dhe hajtë kësë pa hise ja morëm. Ja morëm. Qysh Allah hila e venë morës dhe në me marrë pasënijen vlonë zënë me martu. Mërë, dy vete e një tali të punu për tonë, që si plume jem të e majë që 30 vjetë dy ditë punë që ka? Jep e 100 euro, stash para meje. Jep e 100 euro. Pashro zotin që se akhlen. Jo, për më zotin beta buna. Hadë jep e 200 euro, stash. Hadë dhe mu një pazë, që do kruja këshon pazë, shkum. 200? Qëre? Ma ma shumë se s'kthet. Ja, edhe mu një 50 që e në regull. Se aty një 50. Hadë. Milit. Qëre? Bimajt vlasdin, mirë dhe bimajt. A, po mus më ki vlo. Ani ti, shak. Shak, po kry. 50 që në nëzërëm. Ja, ja. A, hadë tash, shko, s'na vyjt një burgjo muni. Okej. Se në s'na vyjt, adë këto, adë. Kalzëm, pas kohë Vitalis. Qa të kapru Vitalis? Bëll më kapru. Qa të kapru? Një dy kire më kapru. Qa kire të kapru? Më kapru një Jeep dhe një Audi. Çfarë vlere kanë kirre që e ki për vlot? Kanë dy këtë dhejnë 35 mjerë, po. Dyat bashkë me burë. Po, dyat bashkë. 35 mjerë. Po, dhejnë 35 mjerë. Të regom, sa pore e ki njetë mi alion, ku që ka që para nina? Po, ta që se di jo burë, për. Bjene, ma si shkujnë, ma si shkujnë. Sa pore e ki lupë ma shumëti? Dhejt kalzëm. Alla ja me të kaldu drejta. Drejt kalzëm. Sa pore e ki lupë ma shumëti? Mas, me të rajnë, te 20 mjerë mi kanë që. A ti kanë që? Ja, po, vëllë. Me shku më prish, më të rani mua, më qunë pesa. A, dhe me thonë, ti vishë për që porti të në mortë. Ta vishë pore, me që bëllash? Që 24 vjetë, onë e zdi që ka më qunë në urat mamë. Ja, 12, 11, qëtë në urat mamë këpire. Edhe s'ja prishë, pëse e dojnë a fërë, pashar. Sa boj s'ku më po. Dhe me thonë, një që e një ashtë nuk ka pish një këti kusë. Ja, zban. Vlavi malo, zban mja prish. Vlavi malo. Po, e kena dhe frizerin 30. Glendon Highstyle, in media nëse del. Okej. Jena shumë famshëm në Trieste. Çe? Frizera. Shkojmë për çe. Ku? Me kirën Trieste. A po në një çete special? Po shoa zoti po shkon. Ta paguina me problem me ka këtë vizhni çete special. Me media me këtë, me na njoftë edhe këtë Kosova. A i sigurt? I sigurt, si të përqyre. Pasha zotën e madhë, valla, belat, Allah se lo po ardhë. Ja, hajde, kur du, se në logi e shemi në tramë. A i kinit mja moshtë të 200 euro që ja dhe se kinit? Ja, se ja, për ka mërë ma shumë, ka mërë ka 20.000, ka 20.000, për 200 euro... Ka të qërtemin, mos kleje. Mos kleje. Ja, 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 Kalzëm, a je knapsëm që përqojnë pole të amën? Ja, po, ja, mija, bom që te që të mija. Te që të mija. Te që të Tregom, a je kjeron e pishman, mi thonë, a je be vlasem ljo dhe sa pore, ti kom që vish pore e galyp? Ma me më rralë, nash të kom, ja, ja, s'pa mërë meni. S'pa mërë meni. Ja, se kjo është me fjallë të mija, gjithë mona, pishë, nuk, ja, ja, me të butë. Gjithë butë. Gjithë me fjallë të mija. I me shumë vallaj. Din kur me tira, be din. Din edhe kur me tira. A, e din kur i morin rrugat, kur i morin porët, je? Unë në 5 ditë për porë, ja për një lift, dhe e një gni, të i tja kopi porët. Si tja kopi porët, mosh net, a? Ja, mos si të iri. A, halal e kof, qërë dora? Respekt. Kalej sa ma mirë edhe për ty. Kanë thon pushka e trimit, e dora gjymetet kursonol. Ja, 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 vërtet. Mos e nal durën. Ja, ja, s'ban. Mos e nal durën, vish jep, sa të mësh. Halal e koft. Djem. Tani se dhe shi na buni qull. Ja, po vallaj. Kaloni sa ma mirë. Faleminderit shumë juve. Jo, s'm shumë problem. Respekt zoti rujt. Kaloni sa ma mirë. Respekt, edhe ka herë durën. Çimit. Respekt vallaj, kaloni mirë, tokton. Katerate. Vim ka dursi sante për të parë Prishtinën pa. Kam 3 fëmijë, burrin. Shallë që jam martuar re. Po. Tregon sa je pishmon që jam martuar re. Vëndajnë, aq shumë sa se ke i denë, shumë. Po sepse u mendoj që të rinë, dhe më thënë duhet
të argëtohen pak. E pas ke vajzën si shoqe, nëse nuk e bëj. E kështu, kështu dukemi. Motra? Motra? Po. Motra madhe. 24. 24. Ah, kjo, s'pas ke gabusi ti. Ja. Mendoj që njeriu, nëse punon shumë në vendin ku është, e di se çfarë kërkon, mendoj se arrin edhe në vendin e vet. Si kam. Mirë, faleminderit. Përshëndet nga Shqipëria. Mirë, shumë mirë. Gjithë vend nga Shqipëria, tregom. Ne jetojmë nga Durrësi. Mbi nga Durrësi sonte për të parë Prishtinën pa. Pse? Sepse nuk kemi shumë kohë që të vizitojmë qytetin tonë se jetojmë jashtë shtetit. Ku jetoni? Jashtë shtetit. Në Skoci, në Glasgow. Ku? Skoci, Salerg. Po. Pse bash atje gjatë më tu? Pse? Pse fiks atje? Po kemi hikur qysh në 2000-shën. Si ka qenë atëherë lufta edhe lufta civile në Shqipëri dhe shumë shqiptar, shumë të rinjtë ikën për një jetë më të mirë. Dhe ti ikë atëherë? Edhe atëherë ikë në moshën 20 vjeç. Dhe tash e ke bërë edhe më të mirë apo jo? Me thënë të drejtën, mendoj që njeriu, nëse punon shumë në vendin ku është dhe e di se çfarë kërkon, mendoj se arrin edhe në vendin e vet. Tregom ti atje që arrite si gustin të veçorë që shkuat, ju tregom çka çini te uta. Jeta, me thënë të drejtën e lodhshme, është në kurbet, nuk është shumë easy, nuk është shumë e kollajshme. Thjesht duhet me punu shumë që të arrish, do të thonë. Po më mirë se sa në Shqipëri dhe është. Më mirë, gjenda ekonomike është goxha më e mirë atje. Atje. Po. Tregom tash sa të mërmolli për Shqipërinë. Shumë dhe jam shumë e lumtur që kam ardhur në Prishtinë edhe në Shqipëri, shumë e lumtur. Gjithmonë më merr madhi. Tregom, sa kemi ndaj, sa kemi qendruar këtu? Një javë, kaq, është koha. Si kemi shkollën, punën, jetën. Ke fëmijë martu atje? Po, i kam tre fëmijë, burrin. Inshallah mi jetë gjatë. Faleminderit. Burrin e ke shqiptar apo? Burrin shqiptar, nga Shijaku, po. Nga Shijaku, e. Po. Shqyrë të hujës nga paske marë. Po, jo, të hujë jo, jena dëmë papa dëmë shqiptar. Dëmë papa dëmë, a gjitha atje apo? Jo, kemi hikur, kemi emigruar së bashku, jemi martuar dhe kemi emigruar së bashku. Që ke martuar e? Po. Tregam sa je pishmon që e martuar e? Vëndajnë, aq shumë sa se ke i dënë, shumë. Pse? Po sepse unë mendoj që të rinë dhe më thënë duhet të argëtohen pak, duhet të shijojnë jetën, duhet të punojnë, duhet të dinë se çfarë kërkojnë nga jeta, nuk duhet të marrë një vendim të shpejt në jetën e vetë dhe të bënë familjar me njëherë, pastaj, prandaj, dhe më thënë neve shikojmë ani nga mosha 20-25, fillojnë divorcet, fillojnë mërzitjet, e shikojnë gjykatat plot me divorce, sepse janë martu në një moshë shumë të herët, nuk e dinë se çfarë kërkojnë nga jeta exactly. Tregon se sot më qenë mosha ideale për më martu. Mosha ideale, mendoj, ka mosha 28-30. 28-30. 20 vjeqare i martu? Unë jam martu 20 vjeqare. Sa vjeqare i punon? Urdhëroni i dashur? Sa vjeqare, masani i punon? Sa vjeqare i poshke punon për i por? Në moshën 19 janë fijuar, 20 martuar, 21 kam lindur fëmin, me thënë drejtën, fëmin e parë, vajzën. Tash e pas ke vajzën si shoqe, nëse nuk e bëj. Kështu dukemi, si binjak, nuk na njohi kur dalim për jashtë. Goca, cila goca mole? A këtë e këtu? Hadi ti, motra mamit, ja. A na, gjyve cikon, hadi minut, gjyve. Hadi. Erdhe dhe goca. Falim dirit. Si kur të ishit binjake? Shife. Motra? Motra? Po. Motra madhe. Regom, si e njën sinon, apo ma shumë e njën sinon, apo si shoqe? Si shoqe. Si motra, si shoqe, flas me mamin, mamin për gjishka, tu është gjithmonë. Sa e ke frikin, mamin? Nuk më ka frikë, sepse nuk e kemi, nuk jemi dhe më thanë, nuk e kam rritur vajzën që të më ketë frikë. Thjesht e kam suar, dhe më thënë që çdo problem, çdo gjë që të ketë, të ma shpjegoj, dhe më thënë dhe jam e mirë kuptushme. Unë e kam marrë kur beti në moshën 20 vjeqës të ta shpjegova më përpara, dhe më thënë jam shumë e modernizuar, dhe shumë modernizuar në kuptimin, jam e kuptushme, e ndjeshme, dhe si dhe mos për fëmijën, dhe më thënë mund të bëjë gjithë shka për fëmijën tim. S'munda më rëzis. Po, e din gjitha. E din gjitha. Gjitha sekretet e jetës, gjitha. Sa veçore ti? 24. 24, a, kjo, s'pas e gabusi ti. Ja, e din vetë është e lirë. Është e lirë. Ok, faleminderit shumë juve. Faleminderit juve, gjithashtu. Gjithashtu dhe juve, faleminderit për intervistën, shumë të kançëm, shumë të jetëshëm. Shumë faleminderit, të ngaleni mirë.